Grand Hotel Europa, një nga perlat e Shkodrës. Malështia e të kryuarit, bazuar në art dhe shije, përfshish nga iluzioni të mbretëruarit, që nga një kafe thjeshte e deri në një akomodim klas, dashurosh me kuzhinën tradicionale, por edhe ato italiane, e pastaj mund të përfundosh në martesë. Gjithmonë ardhja për herë të parë, joshet nga një herë e dytë, pishin, fitness, sauna e mëtej në verandë ku të presin miqtë. Një jetë aktive në 8 katet e godinës madhështore, në Grand Hotel Europa, klienti është shëmbret. Jepi një mundësin vetës për të mbretëruar në vëndin më të bukur të qytetit tonë. Restorant Ponte në Bunda Ulqen ofron shërbime cilësore dhe profesionale në një ambient të mrekullueshëm të stilit evropian. Ju ofrojmë të gjitha llojet e frutave të detit, peshkut të freskët, si dhe specialitetin gaskara, pizza, pasta, risotto dhe lloje të ndryshme të sallatave. Të gjitha këto me shërbim cilësor dhe çmime të vëllitshme. Në një atmosferë të këndshme në çdo kohë të ditës, keni mundësinë që me familjet dhe miqtë tuaj të kaloni çaste më të paharruara. Ejani dhe binduni, sepse Ponte është më shumë se restorant. Dalgët e leta të Adriatikut i vin prane, natyra gjelbër dhe virgjëre rrethon. Velipoja Grand Europa Resort. Si përfaqe 4.4 hektar, projekti madhështor, ka përkëdhelur sedrën e shqiptarve duke i bërë konkurencë tregut evropian. Multifunksional, një qytet parajse, hotele, villa, apartamente, pishina, bare, restorante, mjediset të këndshme pushime për të gjitha sportet. Investimi gjenet SHPK, më i madhi 20 viteve të fundit, dimensionet kalojnë çdo imagjinat. Qetësi, argëtim variacion, por edhe standarde maksimale. Gjithmonë të parët bëjnë zgjedhjen më të mirë. Velipoja Grand Europa Resort, aty ku natyra të privilegjon dhe dora njeriu të mrekullon. Me daur, që nga lashësia tradicionale avrapoj për të përqafuar bashkohorën. Verë të kuqe rubin, të bardhë me reflekse të arta, me shijet butë, aromë të këndshme tipike të varietetit dhe përmbajtje alkoholike 12-13%. Kantina Amicia me modernja në Shqipëri, me vreshta të vendosura në zonën e Zagorës, malësi e madhe. 10 vjet me daur, mbreti verërave shqiptare, intensitet dhe finesë, aromë delikate të varieteteve me trup të plotë, tanimet të lartë dhe e vjetruar. Me daur, kush tha që Shqipëria nuk bën verë të mirë? Noki Beach, në zonën më të bukur të Adriatikut, në një gjatësi rreth 700 metër, ndodhet plazhi Noki Beach. Qetësi, bregdet të pastër, por edhe shërbim cilësor, që bëjnë të veçantë pushimet në të. Noki Beach ofron 300 çadra me shtrepër, dy kafe bar, restoran me ushqime tradicionale dhe internacionale, ëmbëltore, park lojrave për fëmijë, masazh, si dhe beach bar. Bashkë me ujin e kristalt dhe natyrën qlodhëse, të shpëtëzoni deri në maksimum djedhin në nëzete kësaj vere, e që pushimet të mbesin në kujtesën tuaj, plazhi Noki Beach. Bota e kënaqësis edhe e cilësis. Pëlhura artizanale punuar nga duart e arta të mishtreve shkodrane. Shpirti e hareja të derdhura me ngjyrat më trendi të kohës. U përdorën nga të parët tanë dhe adhurohen nga të rinjtë modernë. Dyqani Pëlhura Artizanale me mjeshtrin e madh Gjinomida ofron sofra beze, çorçaf, kuperta, centro për tavolinë, copa për fustane e të tjerë. Të gjitha punuar në Dezja, krejtësisht elemente artizanale. Material saten, peinra original 100% pamuk. Tradita me ngjyra moderne dhe cilësia 100% pamuk. Pëlhura Artizanale. Mos jep originalitet vetëm vetes, por dhe shtëpisë tënde. Adresa: Bulevardi Skënderbeu, 200 metra prej kryqëzimit të Ishdegës së Brendshme dhe pranë shkollës Ndocmazi. Shëndeti fëmijës parësor për çdo prindër. E kjo nis nga një ushqyerje me vlera dhe të sigurt. Unë dihem mirë teksa shoh vogëlushen të rritet. Produktet e mrekullueshme të fabrikës Servis janë pjesë e përditshmërisë së tavolinës sonë. Tani voglusha ime po mendon edhe për miqtë e saj.
me ndihmën e një teknologjie që ndërthuret me tradicionalen. Ne ruajmë vlerat dhe cilësit naturale të qumshtit, dhe nga një staf i kualifikuar, ne marrim produkte shumë cilësore. Shijoni produktet e fabrikës së përpunimit të qumshtit Ervis, produkte cilësore, naturale dhe të shëndetshme. Përshëndetje të dashur teleshikues, mirë se erdhët në emisionin Mirë se vini. Mirë se vini për atashmë të gjithë ju, të cilët jeni bë sofër e pandashme e këtij emisioni. Ne më njëherë do kalojmë te transmetimi i materialit të parë që ka të bëjë me një emër shumë interesant. Kush? Jo materiali se sa vendi ku kemi qenë, shtëpia e gjyshit. Ne gjithë shkojmë te shtëpia e gjyshit edhe dhe shkojmë me qejf të madh. Faktikisht sepse mendojmë që shtëpia e gjyshit Merita është në ndajes, faktikisht, që ka rrecel gjëra që ras gjithmonë nipat dhe mbesat. Po faktikisht nuk ishte një nga ato shtëpitë gjyshit me oxhak, po ishte një shtëpi gjyshi karakteristik ku mund të shkojë jo vetëm nipi dhe mbesa në atë restoran, por mund të shkojnë dhe qytetarë të thjeshtë. Rrëz malit të Taraboshit, pasi ke bërë disa petra në pjesën e lartë malore dhe nuk e di nëse Ilirianës i ka pëlqyer atje ku e çova, si gjithmonë i zgjat materiale që e mundojnë çik kolegen time. Kishte një pamje mbreslënëse, ajo që më bëri përshtypje ishte vetë fakti shtëpia gjyshit. Thashë çfarë do të jetë tash kjo shtëpia gjyshit, me gjitha të mbeta pa fjallë. E detaje nuk i themi ne kësho, se pasaj nuk shikohet materiali, por juftojmë të ndjekim xhirime që janë bërë tek shtëpia gjyshit. Nuk ka rëndësi fare mosha njeriu për të dashur gjyshin apo gjyshen. Por, kur nuk i ke, mungesën e tyre ndjen gjithmonë edhe më shumë. Nuk duan të shpegojmë për arsyet e kemi gjyshin se kemi gjyshin. Me gjitha të përgjithë të leshëkusit e ke, i ke ndonjëri nga gjyshin nga mami, nga babi? Asnjë. Dhe me që dëgjuam ne që është diku shtëpia gjyshit, sam se mësa gjemi gjyshin në këtë mosh, nuk kam i problem. Me siguri që në këtë shtëpi gjyshit, me siguri do të jetë ndonjë një gjysh. Po patjetër, dhe shtëpia që ka e mirë dhe gjyshin kësaj radhe e pas kemi dhënë çik pasanik. Paletra shkëmimin e ka lënë kunda se ka lënë, po ta marrim gjyshin më të mirë, na takon çdo gjë neve. Patjetër që po. Okej. Okay. Hajde me ne të dashur teleshikues në këtë pozicion fantastik në malin e Taraboshit, ku në krahun e majt kemi lumin Buna edhe këtej vazhdon lartësia e malit të famshëm të Taraboshit, të shkojmë e të gjejmë gjyshin së bashku. Sa punëtor, ky gjyshi, pas ka bërë gjithë të punë këshu, sa ka ndryshojnë brezat, po hajtë gjejnë gjithë të shpi. O gjysh! Pritë të i dalë, gjyshi! Po diku do tjetë, nuk e di nga veshë do të gjoj mirë, ma mërë mëndja. I fort, punëtor. Përderi sa ka baton këtë punë këto? Shikojmë pak te, këtu dhe balkon. Gjyshin ku e kemi? A po dhe ty, zoj, ti me siguri do t'jesh mbesa e madhe. Ku është gjyshi? Tani gjyshi është tek punë tjera, tek Chicago, jo, nuk e di. Për momentin. Ka dalë me shëti gjyshi të Chicago? Ka mundësi, nuk e di, ka punë dhe tjera. Shu, po sa vita banojnë gjithë shpi? Jo, tu është shpi private, familja dhe familjes ti. Siper, kurse tu po është restoranti. Qak, në ndajën e gjim këtu ne? Në ndajën, nuk e di. Shifni tek menagjeri, atë nuk e di. Ua, që i shpi moderne me menagjer, ja dhe pjesa tjetër ande, po sa një pa e mbesa, po më dalin, këshu me uniform rinë në shpiju? Po, okay. Me uniform, kjo është uniforma jonë. Dakor, ku të hyjën, të cila hyri për të shkuar të takuar gjyshin? Tani, hyrja kryesore është nga e dera tjetër, po mund të hyni edhe nga kjo këtu. Nga e dera kryesore është ande. Për të gjetur pjestar dhe tjerë, edhe i shalla dhe në ndajnë, se gjyshin e pas kemi shëtitje këtë moment. Shpresojmë që pa. Të
gjyshi? Jo, jemi gjyshi nga nëna apo nga babai, po më pyet kolega. A nuk e di. A nuk e di. Se të na daj gjysh, i thojmë daj gjyshit kur është i martuar me nëndajën. Aha. Vedi on tani. Tani nuk e dim ne, ja, ky është ti e nipi i 25. Da. 25. Okej. Po kërkojmë një brenda, zakonisht gjyshi brenda qendron. Po kjo s'një janë fare me shpi. Unë prita diçka ti, kush është gjyshi këtu? Gjyshi në ballë po. E kemi atje në fotografi gjyshin. Vetëm me fotografi, po realisht gjyshi ekziston apo? Po, po, ekziston, ekziston. A ka mundësi me mas qarru ç'është ky emër? Shtëpia e gjyshit. Ne vim këtu gjejmë gjyshin, gjyshi vetëm në fotografi na referohet. Atëre zoti Shefik, i cili është pronari i kësaj dhe gjyshi i vërtet, duke e nisur këtë ambient si shtëpi, për ta bërë shtëpi, niprit, nipi dhe mbesa i thoshin gjithmonë që ku do vemi dhe shtëpia e gjyshit. Shtëpia e gjyshit dhe shtëpia e gjyshit. Dhe në momentin që ky u kthye në një biznes, atëre duke pasur shumë për punën e emrit, shumë kontradita, po, këtë janë duke diskutuar për emrin, atëre vendosin që më mirë t'ja vëmë shtëpia e gjyshit, sepse në fakt edhe emri është shumë i bukur. Jo, ai ishte një emër kurth, sepse ne na thanë që në Shkodër, shkoni te shtëpia e gjyshit dhe shtëpia e gjyshit. Së bashku me kolegen time nuk ishim gjysh. Thanë po gjejmë gjysh. Shtëpia ishte e bukur nga jashtë. Ishte tamam një shtëpi kurth në Thojza, për të na bërë ne të vinim deri këtu, e nuk e dinë se këtë e përdorni me çdo shkodran apo vizitor që vjen Shkodër. S'ka asnjë lloj kurthi këtu, këtu është vetëm thjesht çdo gjë e motivuar, domethënë që kjo u nis për shtëpinë e gjyshit. Familjarët e përdorin shtëpia e gjyshit dhe edhe restoranti, biznesi, pse mos jetë shtëpia e gjyshit. Është një vend shumë piktoresk, një ndërtim shumë modern, ka një neoklasicizëm shumë perfekt. Do të thotë ka bërë është... për veti. Po. Ti ke ardhur me gjithë familje këtu? Po, me gjithë familje. Shumë bukur. Se edhe pak do bëhet shkodranti, se aq duhet 5 vjet në Shkodër dhe pastaj thuhet që jam shkodran. Po. Edhe kjo mundsi. Çfarë ka për shembull nëse unë të më hëngër një drekë të mirë ose një darkë? Ja në gjedhra kështu tradicionale apo edhe bashkëkohore për të shëtuar me ato? Ashtu siç trajtohen ushqimet e zonës këtu, për shembull, duke marrë ato të ujit, uji i ëmël është krapi, si ushqim që përdoret në dy variante, tavë edhe në prush. Në gjuhën popullore është ngjala që përdoret po në të njëjtën variant, domethënë në tavë edhe në prush, që është tradicionale. Jo, tava është tani po t'i jap recetën, është tava është me qep. Në të me tava krapit. Tava krapit në përgjithësi. E veçanta e këtij restoranti është që trajton baktit, të cilat rriten në mënyrën më bio, në mal, mishi kecit edhe mishi qingjit, që trajtohen dhe piqen në prush. Cili është specialiteti i shtëpisë së gjyshit, sepse çdo restorant ka një specialitet të shtëpisë. Po kjo si shtëpi është mishi në prush e këtij. Do të thënë ne jemi munduar që të japim sa më shumë thjeshtësi, duke ju larguar gatimeve moderne, panës, atëre ne jemi munduar dhe po mundohemi që të kthejmë përsëri tradicionalen dhe thjeshtësinë. Më vjen mirë që kemi dhe moshën këtuaj që shërbeni. Gati po më duket si vllai gjyshit. Si shkon puna këtu? Shumë mirë. Më vjen mirë që mosha juaj është afruar këtu dhe ju keni dhe një emër të mirë në Shkodër për shërbimin, apo jo? Si ndiheni tani këtu? Besoj apo jo? Kançëm, shumë mirë. Okej, lodhesh në pak? Ja. Këta të rinë, dinë të shërbejnë si ti, apo jo? Dinë dhe do të mësojnë. E, do të mësojnë. Dhe sa kanë një këtu vla gjyshi perfekt. Unë them që drim të kjo shpia gjyshi dhe mosiki më. Allo, unë thamë ashtu, sepse ka vërtet një pamje në Breslënëse.
Nga si një pikë e Shkodrës nuk e shef kaq pastër, ëh, kaq pastër dhe një hapësirë kaq të madhe. Kënaqje syri dhe shpirti. Një mrekulli. Dhe një guid shumë e mirë dhe për të gjithë ata që vinë në Shkodër dhe duan ku të ngjiten. Hajde ngjitu te shtëpia e gjyshit e shikoje këtë pamje të mrekullueshme për të parë gjithasë në pëllëm të Dorës. Më pëlqen njerëzakonisht shumë. Pasi që besoj do të vi edhe herave tjera këto, ama me familje. Normalisht. Tani gjithë po pyesin tani ti di si janë në Shkodër. Iliriana tha me familjen, më thuaj pak familja jote nga kush përbëhet. Nga bashkëshorti, dy vajzat dhe djali. Si janë marrëdhënie me bashkëshortin? Shumë të mira. Njerëzakonisht të mira. Po qefi shumë. Në përgjithësi shumë të mira. Me vajza dhe me djalë. Okay, mua më pëlqen se ti e rizaton këtë lumturinë. S'është nevojë për prova ne tani të forta për të thënë bollor e bollë, nuk do bëjmë thashë theme. Mirë, mos erdhi ora për te autobusit ty apo do rri këtu sot? Më duket që erdhi koha pak nga pak. Me lanë këtë shpinë e gjyshit. Mos ta lëm shumë herë. Me shku në shpinë teme. Bëjmë punë të shpisë. Se kam punë shumë. Okay. Mirë, ne do qëndrojmë dhe pak dhe të vazhdojmë më pas me materialet e radhës në emisionin Mirë se vini. Mirë se vini. Mos harroni pa na ardhë. Tashmë nga shtëpia gjyshit, unë propozoj që të shkojmë diku tjetër në anë të malit, pikërisht në Ulqin. Dhe ne kemi vizituar shkollën më të vjetër në Ulqin pothuajse, shkolla e katër kollës. Në atë shkollë kanë dalë shumë breza dhe shumë gjenerata, të cilët tashmë janë edhe veteran. Dhe pikërisht ne kemi bërë një bisedë mjaft të këndshme me veteranin, mësuesin Haxhi Taipi. Besoj që kjo do të ngjallë interesim tek të gjithë shikuesit tanë, sepse dikur ka qenë shumë vështirë të shkollohesh. O, e ndjeje me shumë këshëri, sidomos faktin që është diçka e vjetër dhe i përket një të kaluare që ka kohë. E ndjeje. Zotri Taipi, ju tash më jeni 82 vjeçar, me gjitha të duke ecur këtyre shkallave të kësaj shkollet të vjetër, më e vjetra po thuaj se në katër kollë. Në katër kollë ose në fjajta në normal. Po, dhe cilat janë ato emocionet e para duke ecur këtyre gjurmëve, të cëtë ju si fëmi, ju si nxënës keni ecur dikur. Po, gëzimi më i madh për ne ka qenë kur u hap lajmi se ka me funksionu shkolla Shqipe në anë të malit. Edhe na e pritshim me ka hapur në atë moment. Edhe me njërë u lajmëru me se një dit atin, tash nuk e di cila dit ka qenë, ka me u qilë shkolla dhe kena ardh, jena vesh, jena gadit, jena pastru, dhe kena ardhë në shkollë, mësusi nuk ka ken i ardhën se ka ken karë prej shkodet me biciklet. Ma nëj nëzansat qyrshënve shkur po vjen mësusi, kur një nëzans në lejmëroj se ka ardhë mësusi, dolë me gjithë
e prit me, përshëndet me, a i na ladhatoj adin faqet, edhe i ishte i gëzum, na të gëzum, edhe i gëzum, na mori, edhe na qaj në shkollë, hypme në klasë, edhe i u paracit, dhe të unë jam mësusi juj i tashem, quhem prek kola, jam nga Shkodra, kam arë këtu, me ju mësu ju, me shkru dhe me lezu. Na, prej gëzimit, vetëm qeshëshemi. Masa dhe i filloj me na pyta, din, si thirë është ti, dhe më thonë, me jërë, na i tregoshin me emnat e tjerë, në gjithë cilin zanë së emnat e vetë, edhe i u gëzote, dhe më thonë, ishte një gëzim jashtë zakonshëm, si për mësusin, pashtë edhe për ne, por ma shumë për ne. Cili ka qenë gëzimi më i madhë, që do të mësoni të shkruani dhe të lexoni? Pa, gëzimi më i madhë ka kënë, se atë populata krejtë këtu ishte analfabete, ose gjysë analfabet, po ma mirë më thonë analfabet. Edhe na e pritëshim atë momentat e në që me fillu me shkru, shkruanja të Shqipe, edhe këna fillu më sëndaj, natyrisht, regullisht me mësu A, B, C, gjithë me rallë. Do të të fillimisht këtu keni mësu Shqip? Shqip. Gjuha Malazese? Ja, ja, vetëm Shqip. Se u hapë shkolla Shqipe për parën herë në histori e anës malit. Edhe Kufini, në kone Italisë, ka shku atje të Ullin e Egrë, bile edhe në Peçurica u hapë shkolla Shqipe. Pse? Peçurica ka kënë në që me thonë imajin e në teritorin e kësaj, këti rajonit. Por për mi 25 afer 30 në zanë sa kena kënë. Gjithë në mashkuj është një femen. Arsye, pëse s'kanë qënë femenat në atë ko? Pa atyrë ka kënë qërë femenën ka kënë me shiku ashtu në realitet robresh. Aja ka kënë vetëm me ba punë të shpis, mas me marë pjesë në në shoqërije, dinë si sot, për shambull, ozala. Edhe nuk është vetë femna, dhe në është lanë mazdorit, nuk ka pas drejta femna. Sidomos më shkollu, jo se jo. Kur ka fillu femna parë me viju mësimin këtë shkollë? Këto me i herë mashërimit. Mashërimit ishtë... Dhe të flitet të vitet 25, apo? Po, 25, kur u shliru atyrë, kanë arë dhe femnat, por pak ka kënë numri të tyne edhe kanë kënë da me vajzat, për thonë një anë, dhe djenë një anë, djenë një anë tjetër, dhe më thonë, kanë kënë ashtu një farë izolimit, adhin, si, e ka lipë në banaki dhe aja kohë, si ka kënë... Në kujtohën emrët e atyre femrëve të sëtë kanë vijuar shkollimin si të parat, si të të kanë pa, të gjatë mentalitet, ka kënë, atë ka budikur. Budja, budja ka kënë e para, mësëndaj kanë kënë, adhin, edhe tjera, cilat janë martu edhe nuk jetojnë ma, vetëm aja budje, ka kënë zonëse e parë këtu në shkollë dhe në zonëse e shkëllqyshme, ka mësu mirë, bëllë në prejnë të adin nuk ja kanë pengu edhin shkollimin, të më thanë, prejnë të saj e kanë kuptu rëndësinë e shkollës ma parë se tjertë adin, shumë i sa e populatës atërë, se do mos të plest dhe plakat, thoshin shna duhet në ishë shkolla, na kena jetu pa shkollë, në jena su me jetu pa shkollë, do më tha nuk e kanë ditë rëndësin e shkollës, po ma thaj kur e parë rëndësin e shkollës, atërë kërkoshin falje, na boni halal se u kena pengua din në këtë proces, se paska kene nevojshme. Ju si në zëndës, thatë më herët që keni, jeni i gëzuar se keni fillu me mësu shkronjat e para në gjuhën Shqipe. Do të thotë edhe me folë Shqip, ashtu si duhet, pasi që dihet që dialektika kanë pak a shumë? Me këtë, për shembull atëherë, dialektika kanë, na kena përdorë dhe shumë fjalë banale, adi? Mirë po në olëte që mësusin a qërtote. Si për shembull, që kanë kena ta fjalë banale? Për shembull, ullu në bëth. Pra më falë në shprejhje. E më shusin o thote, pse me thonë atë, kur mund është me thonë ullë në dajë? Me thonë, ka fillu më shusi
disa shprehje si kena pas nga familia, se familjet tona kanë kanë pa shkoll, edhe kanë folë ashtu, aty në ishtë duke se nuk ishtë ku gjaja, ja, mirë pa me shiku e din, aje ka kanë, da me thanë, pse me folë ashtu aty në kur mundesh, edhe kështu, mësuesi na ka qërtu, a din, edhe na kena fillu me përdorë shprehje, me fjallë tjera moderne. Nga cila mosh këto kanë viju mësimin për shembull? Unë kam fillu 7 vjeç. Sa dihet që pak a shumë dikush ka ardha dhe 8-9 vjeç, 10? Pa, ka kanë barakin në një vetëm. Unë personalisht tamam 7 vjeç e kam fillu shkollimi, ashtu si është. Dhe cilat kanë kanë ata lantë që ty të ka pëlqy për shembull? Cilat lantë janë mësu atëherë? Po, gjitha lantë i kena mësu, gjitha i kena pëlqy, se ne ka kanë. Shumë interesante, këj mësusi nga ka mësu, ne ka kënë shumë mësusi pregaditu. Për shamu, shumë gjane i kam në kujtesa, din, për shamu. Kena mësu germat, mirë pa i nga ka mësu edhe melodin e germave. Për shamu. Si për shamu? Bë, a, ba, bë, e, bë, a, bë, i, bë, i, bë, ba, bë, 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 o, ba, bë, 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 ju, bu, ba, bë, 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 bu. Dhe me thonë kështu, për shdo gërën që kure kena maru për shamën gërëmën bë, me jena ka mësu dhe melodinë. Ma shto edhe për gërëmën kë, gërëmën të gjitha, dhe me thonë, i kam, dhe me thonë, kujtes të gjana këmë mësusi. Ose, kur maroshim u ortë, bashkë njëtë klasë kena mësu, e ti ku janë atë 3 dritarët, i qilë të dritarët edhe kori. Na pa të mësu kongën, kom prani pa të gjërë që ka sërëotit. Alosat e ditit. Ju kujtohet pak? Po, po. Nasja dhe shqipi? Kom prani pa të gjërë që ka sërëotit, me lidh bes e armët njesh, kem një adhe dhe nëndi sodit, kem Shqiprin o rërgjinesh, për Shqiprina do t'jetojmë e do t'jë luftojmë, gjallë Shqiprin të mos e lëshojmë. Me në të kem për jetët motë e tjere tjere. Pra nda pak a shumë kujtuam ditët e fëmirisë kur keni filluar me vijimin në këtë shkollë. Po, ju kujtohet kur është themelu kjo shkollë? Kjo shkollë është themelu në kohën e Italisë. Në cilin vetë në përgjithësi? Me i 1932 është nërtu, ka fillu nërtimi. Mirë po, mos anaja edhe aja është nërtu, të sa ka njata, dhe që unë kam bashkë në vitë kam linda, nuk di, po mu më ka bisedu baba, baba më ka bisedu, me shpejt ishtë nërtu se janë angazhu 4 fshatra, me nërtu, e kanë nërtu, dhe ka fillu kja me punu, adin, gjuën sërbo-kroat. Në fillin? Ka pas në zansa në atë kohë? Ka pas në zansa, sërbo-kroate? Po, ka pas në zansa, kush ka dasht? Po.
Pa, do më thonë, nuk kanë kënë të obligu më din më shku, po kush ka dasht. Por gjuhën, mësimi është zhvillu në gjuhën sërbe. Nxënësat që kanë ndjekat shkollë, s'kanë ditë kur gjallë. Kanë ardhë, do më thonë, kotë. Vetëm kanë mësu abecedin malazeze, edhe ai mësu si bashkë u ka dhënë mësim, ai asë një fjallë shqip s'ka ditë. Edhe me pa ditë, ai s'ka folë. Shohim këtu një një pllak. Çka ka simbolizu kjo pllak këtu? Do të të shohim si dogema, diçka së një desa. Kjo çur. Kjo simbolizon një jetën, si a zhvillu jeta. Boshti, kjo quhet boshti jetës. Se në fillim kanë kanë si mas teoris botanikore, a zhvillu prej një qelizit. E masanej kanë shku adin shumë qeliza dhe kafsht, janë zhvillu në drejtime të nërishme, dhe më thanë prej, gjithë e kanë prej adin prej një qelizet, boshti jetës, të janë. Ta, mirë, kjo ka kene në gjyrosën me bojna e bukur, por tash, shohim këtu për shembull, shohim shumë kafsh, elemente, nërishme. Gjithashtu edhe shohim akrepin, shohim peshkun, shohim një dallandyshe, do të thotë kjo është krejt një botanik. Aty më anë kemi relefin e komunës që aty aty. Po. Ai ka kanë shumë interesant. I punum mënyrë precize, detale, i bëm. Përveç se keni viju mësimet këtu si nxënës, keni qenë edhe vetë mësimdhënës? Po, mësimdhënës kam qenë. Kam dhënë batin, kam dhënë vizatimin, kam dhënë bukur shkrymin, se atër kanë lamë, shkallësi. Kam dhënë edhe bujësin, ka kanë edhe bujësia atër. Ka qënë bujësia primare si landë atër? Primare, se qërë, bujësia atër ka dhënë rezultat. Se atër shkolla ka nimu, jo vetëm në arsim edhe në shkallim, po ka nimu në gjitha fushat e jetës. Ky do të thotë relief i shohim kodra male. Komunës tonë, relief i komunës tonë ka kanë i bukur, i punum bukur, vetëm që do me thonë si me thonë ish vjetru, ish rënu. Mirë, do të thotë se cila pjesë ka një kartë. Ky është lesinja i thojnë, ai mali ku është ndërtu e kisha metalike, atje. Kjo është rumia, lipojnë, të shimëria, të. Kjo është mali sumës, këtu, mali krys, të janë mali të shasit, të janë mali bris, kjo është mozhuri, të është mali bardhë. Edhe kjo pjesë jetër ka qënë deti, me siguri? Tu deti adiratik. Kjo është fusha ulqinit, po është sharkë tu. Kjo relef ka kënë i punumë, në bast hartës ushtarake, me izohipsa. Që aty ka kënë Shadrovani i peshkut aty. E unë e patagadit aty në Shadrovan, një lumër, si janë lumërat në shas, ashtu miniature vogël, edhe në bast lizit paskalit, ja regulova një motor, që me mlazin e ujit, me shtypjen e ujit, me lëviz, edhe aja u silte, në lundër e vuna e regullu me një flamur të Jugoslavis, edhe blazhe e kurar, tha të, me të krejt i habitun, tha, o vakva quda njësëm njëk dhe video, që a i ka vizitu shumë shkolla. A më rështi, që këtë, tha, blazhe e vuna ujisi i to. Masanej ka ardhë prej Slovenijet, edhe këtë mundë me o thonë, deputete ka kënë, a ministrën nuk di prej Slovenijet, Vida Toma, e ka vizitu shkollën, ka me të habitun, jo habitun, po habitun jashtë zakonisht. Dhe kur ka dalë aty të Trina, i tha Jonuze Braoti,
Najsretnija bi bila kad bi moja djeca učila u ovoj školi. Domethon, mat, vërtetoj që Slovenija, në atë kohë nuk e ka pas këtë shkollë eksperimentale. Deshtës deshte, mësimi është fillu edhe fëmija kanë kuptu. Kanë kuptu. Qërë, në gjansat tonë, gjansat e kësaj shkollë, kuda që kanë shku, kanë triumfu. Kanë kry kvalifikimin, kanë dalë. Na kena, po thom, inteligenca e kësaj shkolle që kanë marrë bazat. Ama është në kërë shkollë, ishte madhe, edhe nuk është as pak e vogël, edhe ishte rëndësishme. Se kemi, për shembull, doktora, kemi inxhiniera, kemi mësuesa, profesora, gjitha profilet. Grand Hotel Europa, një nga perlat e Shkodrës. Mallështia e të krijuarit, bazuar në art dhe shije. Përfshihesh nga iluzioni i të mbretëruarit, që nga një kafe thjeshte deri në një akomodim klas. Dashurohesh me kuzhinën tradicionale, por edhe atë italiane, e pastaj mund të përfundosh në martesë. Gjithmonë ardha për herë të parë, joshet nga një herë e dytë. Pishin, fitness, sauna e mëtej në verandë ku të presin miqtë. Një jetë aktive në tetkatet e godinës mallështore. Në Grand Hotel Europa, klienti është mbret. I jepini mundësinë vetës për të mbretëruar në vendin më të bukur të qytetit tonë. Restorant Ponte në Bunda Ulqen ofron shërbime cilësore dhe profesionale në një ambient të mrekullueshëm të stilit evropian. Ju ofrojmë të gjitha llojet e frutave të detit, peshkut të freskët, si dhe specialitetin Gaskara, pizza, pasta, risotto dhe lloje të ndryshme të sallatave. Të gjitha këto me shërbim cilësor dhe çmime të vëllitshme. Në një atmosferë të këndshme në çdo kohë të ditës, keni mundësinë që me familjet dhe miqtë tuaj të kaloni çaste më të paharruara. Ejani dhe binduni, sepse Ponte është më shumë se restorant. Dalgët e leta të Adriatikut t'i vinë prane, natyra gjelbër dhe virgjër e rrethon. Velipoja Grand Europa Resort. Si përfaqe 4.4 hektar, projekti madhështor, ka përkëdhelur sedrën e shqiptarve duke i bërë konkurencë tregut evropian. Multifunksional, një qytet parajse, hotele, villa, apartamente, pishina, bare, restorante, mjediset të këndshme pushime për të gjitha sportet. Investimi gjenet SHPK, më i madhi 20 viteve të fundit, dimensionet kalojnë çdo imagjinat, qetësi, argëtim variacion, por edhe standarde maksimale. Gjithmonë të parët bëjnë zgjedhjen më të mirë. Velipoja Grand Europa Resort, aty ku natyra të privilegjon dhe dora njeriu të mrekullon. Me daur, që nga lashësia tradicionale avrapoj për të përqafuar bashkohorën. Verë të kuqe rubin, të bardhë me reflekse të arta, me shije të butë, aromë të këndshme tipike të varietetit dhe përmbajtje alkoolike 12-13%. Kantina Mitësia me modernia në Shqipëri, me vreshta të vendosura në zonën e Zagorës, malësi e madhe. 10 vjet me davë, mbreti verërave shqiptare, intensitet të finesë, aromë delikate të varieteteve me trup të plotë, tanimet të lartë dhe e vjetruar. Me davë. Kush tha që Shqipëria nuk bën verë të mirë? Nuk
Lucky Beach, në zonën më të bukur të Adriatikut, në një gjatësirë të 700 meter, ndodhet plazhi Lucky Beach. Qetësi, bregdet të pastër, por edhe shërbim fryesor, që bën të veçantë pushimet në të. Lucky Beach ofron 300 qadra më shtrejtër, dy kafe bar, restoran me ushqime tradicionale dhe internacionale, ëmbëltore, park lojrave për fëmijë, masazh si dhe beach bar. Bashkë me ujin e kristalt dhe natyrën qillolëse, të shfrytëzoni deri në maksimum diellin e nxehtë të kësaj vere, e që pushimet të mbesin në kujtesën tuaj, plazhi Lucky Beach. Bota e kënaqësisë edhe e cilësisë. Pëlhura artizanale punuar nga duart e arta të mishtreve shkodrane. Shpirti e hareja të derdhura me ngjyrat më trendy të kohës. U përdorën nga të parët tanë dhe adhurohen nga të rinjtë modern. Dyqani Pëlhura artizanale me mishrin e madh Gjinomida ofron sofra beze, çorçaf, kuperta, centro për tavolinë, copa për fustane e të tjerë. Të gjitha punuar në Tezja krejtësisht elemente artizanale. Material saten, peinra original, 100% pambuk. Tradita me ngjyra moderne dhe cilësia 100% pambuk. Pëlhura artizanale. Mos jep originalitet vetëm vetes, por dhe shtëpisë tënde. Adresa, Bulevardi Skënderbeu, 200 metra prej kryqëzimit të Ishdegës së Brendshme dhe pranë shkollës Ndocmazi. Shëndeti fëmijës parësor për çdo prindër. E kjo nis nga një ushqyerje me vlera dhe të sigurt. U ndihe mirë teksa shovoglushen të rritet. Produktet e mrekullueshme të fabrikës Servis janë pjesë e përditshmërisë së tavolinës sonë. Tani voglusha ime po mendon edhe për miqët e saj. Me ndihmën e një teknologjie që ndërthuret me tradicionalen, ne ruajmë vlerat dhe cilësitë natyrale të qumshtit. Dhe nga një staf i kualifikuar, ne marrim produkte shumë cilësore. Shijoni produktet e fabrikës së përpunimit të qumshit Ervis. Produkte cilësore, natyrale dhe të shëndetshme. Kemi qenë të kaluara, mbesim sërish të e kaluara. Mirë po me që datë kësaj radhe nga anamalit ulemi në Ulqin. Të rinjtë e asaj kohë dikur kanë patur aktivitetet e shumta, jo vetëm tashmë që jemi në këtë shekull, por edhe më herët. Kanë organizuar një mbrëmje nata e kapedanëve, është quajtur ajo mbrëmje me të cilën gjithë kush ka pasur pasion këngën. Janë të rinjtë e shkollës apo? Jo, janë të rinjtë e Ulqinit. Të atëherë shumë. Nuk është organizim i shkollës, është vetëm dhe është spontane. Organizim krejtësisht tjetër, organizim i vetë ulqinakëve dhe vetë të rinjve të asaj kohë. Ej, sa bukur, mbrëmje kapitanëve, po. Zgjidhet dhe fitusi në rastet e tilla? Ndjekim materialin. E po e di, ose kështu duke bërë pyetje, do nxjerrim vërtetën. Jeta kulturore në kuptimin më të gjerë është e vjetër sa qyteti dhe pjesa e përgjithshme qytetare shoqërore të Treves së Ulqinit. Këtu janë ngërshetuar kultura të ndryshme duke lënë gjurmë specifike në mënyrën e të jetuarit dhe të dëfrimit. Muzika dhe vallët më të shpeshta dhe më të vjetra në Ulqin janë kultivuar më së shumti në dasma dhe manifestime të ndryshme, ku merrin pjesë shpesh edhe ahëngjin nga shkodra. Sot do të flasim shkurtimisht për jetën kulturore të rinjve në Ulqin, duke filluar nga periudha pas luftës së dytë botërore. Nuk mundem të kaloj menjëherë në këtë temë e mos të përmendi një zbulim shumë interesant epokal për jetën kulturore të Ulqinit, të cilin e kam zbuluar në arkivin e Londrës në vitin 1998. Fjala është për një kompozitor, Leopold de Wenzel, i cili së bashku me gazetarin e London News, pra gazetën e London News, i quajtur Woodville, i njoftun, që ka qëndruar në vitin 1880 në Ulqin. Ato kanë ba dy punime. Woodville ka përshkru dhe vizatu gravurën e valtarit ulqinak dhe botu në London News në vitin 1880, kurse kompozitori Leopold de Wenzel u inspirun nga ky valtari mrekullueshëm dhe kompozoi vallën ulqinake të cilin e titulloi Polka Dulcinjo. Këtë polk e ka interpretu në Londër dhe Paris. Në Londër është interpretu në
teatrin mbretëror, kurse në Paris në skenën e njohtën parisiane Olimpia. Pasi që kam zbulua partiturat e kësaj vepre, ne e interpretuam në Ulqin pas 130 viteve me rastin e kremtimit ditës e Ulqinit në vitin 2011. Këtë vepër e interpretoi formacioni hardkor i Akademisë së Arteve nga Tirana në krye me profesorin e violinës Ramazan Peku. Monografi në Ulqinin nga dritarët e kohës, ku jam bashkautor me profesor dr. Rudi Ushakun, kam punuar shumë vite, pasi une që ishë në femini, kam formu fototekin, lika dhe me atë material që i kam ledhur në për të gjitha arkivat që janë, pasi që e dini në Ulqin me 1947 u ndjek arkivi i qytetit Ulqinit edhe nuk kam jetë asgjë. Une kam mbledhur, pasi vëllau une kam pas fotografe duke punu, me te une i kam mbledhur gjitha fotografit e vjetra që i kam pru popullin në atë dyqan, por edhe në për arkiva, sigur se në Cetin, në Kotor, në Zar, në Rom, në Vjen, në Londër, dhe i kam mbledhur dhe kemi formu këtë monografi nga dritarët e kohës, pro kja është monografi në fotografi e fjallë. Tekstet i ka ba profesor doktor Rudi Ushaku, për ndryshe dhe miku im i madh, me të cilin bashkëpunojmë, edhe unë si fondacion i kam votu disa libra dhe punime shkencore. Nëse në Shkodër kemi një fototek Marupi, në Ulqin, mund të kemi një fototek, si ta quaj? Pos, po nëse mendoni fototeka Lika, unë në të vërtetë kam fototekën Lika pranë fondacionit Lika dhe arkivin të cilët i kam letë përveç fotografive, kam letë gjdo gjë në botë që ka kam dëgju se ekziston për Ulqinin, une i kam mbledhur, i kam ble dhe i kam në arkivin tim personal, në kuadër të fototekës dhe arkivit Lika. Sa i përket Shkodrës, Marubi me të vërtet ka qenë laboratori dhe studio i parë i fotografisë në Balkan për Shkodrën, por mund t'ju them se edhe une jam i pari në Shkodër në vitin 1992, ku kam themelu laboratorin dhe studion pra e fotografis kolor, e fotografis me ngjyra. Dhe sot aja vazhdon dhe djali e Mihalës Bardhëkadia, pra fotokadia në qendër Parucës, vazhdon aktivitetin. Mirë. Në përgjithësi, mund të rikthehemi pak në vitet që kemi lënë pas. Do të dihen se si kanë qenë aktivitetet kulturore. Atëherë, si është zhvillu në përgjithësi, ku janë argëtutrinë, qëfar aktivitetet është kanë tërmarë që atë viteve 1947, pas luftës së dytë botërore. Une kam lidhje me 53-shin, por kam dhana si mbas fotografive dhe mësuesit tem Indieri Qamil Qamogorana, i cili mi ka shpjegua dhe mi ka dhanë fotografit e aktiviteteve që janë në atë kohë, ne jemi duke nej pranë këti objektit ku dikur ka qenë godina e krym me 1947. Arkitekti dhe punëtorët kanë qenë shumica gjerman cilët kanë qenë të zanën ropt në kohën e luftës dhe ata kanë ba një mregulli. Në kuadër kësaj ka pas seksioni i dramës, seksioni i folklorit, seksioni i orkestrinave të mandolinateve, të muzikës letë, pas të kinemaja, biblioteka,
etjera etjera. Me siguri që edhe okteti burrave gjithashtu. Cili ka qenë muzikanti i parë i shkollum dhe ka qenë veteran po thuajse në këtë? Muzikanti i parë i shkolluam pas lutjes dujt botore ka qenë përndryshe edhe mësuesi im Indieri Qamil Qamo Gorana, i cili diturinë muzikore dhe mu me ka dhanë. Në kuadër të kësaj ai ka organizu orkestrën, por edhe në kuadër të një shoqate e zjarë fikzve në Ulqin, ka pas gjithashtu edhe aktivitete kulturore dhe aty kanë pas oktetin e burrave dhe një orkestrë të muzikës select. Cilë kanë qenë valtarët dhe muzikantët më daluar të asaj? Po, valtarët dhe më daluar kanë qenë, po mendoj, të rinjtë, sikur se ka qenë Muhammed Hasa, Gani dhe Suleman Lika, Ilmi Hoxha, Vebi dhe Rifat Lazoria, Recep Pabazi, Sejt Hasanaga, Gjemal Fici, Tev Doçi, Sal Krymi, Manu Tafa, Betu Kasogja, Regip Mila, etjere. A cilët kanë qenë ato ngjarjet e rëndësishme që kanë ndodhur pra gjatë atyre viteve në përgjithësi në vitin 1955, me siguri që në atë godinë është bërë edhe ndonjë një shfaqje? Po, është një rast shumë interesan, një ditë nga arkivi i Ulqinit që është pas luftës së dytë botërore as për mua, Indieri Anton Filipaj më thiri dhe me dha një dokument ku e pash se në vitin 1955 në këtë godinë e kulturës për të cilin folja deri tash u shfaq opera e parë Don Pascale nga ansambli i Beogradit. Dhe aja të përshkruan si u zhvillu dhe informon ministrin e kulturës pomenoj të malit e zi, si ka rjedh qfaqa e operës të parë në Ulqin. E gjitha të gjatë asaj kohë janë formuar dhe oktetet e para dhe shoqëritë kulturore artistike, më siguri? Po, ka pas, por nuk ka pas shumë, por të gjithë aktivitetet, që ka pas dhe drama amatoreve kanë qenë fatur të kësaj godine. Përgjithsi, në atë kohë tashmë jemi mësu të shohim manifestime të ndryshme, por edhe atëherë aktivitetet të ndryshme kanë qenë në Ulqin. Ka qenë një manifestim pothuajse kulturor i gjithë përfshirës si mbrëmja e kapetanëve. Po, pse mbrëmja e kapetanëve? Po, kjo periudhë vjen pak më vonë, pasi që harrova të them se me vitin 1968 fatkeqësisht kjo godinë u mbyll edhe u shëndrua në ekspres restorant, pra në objekt turistik. Ka. Dhe Ulqini met pa godin të kulturës, atë u ba një gabim të madh se Rinia pat met pa godin të kulturës dhe është dash me prit rrëth 37 viteve që me undërtu shendra e re si kurse është sot kja ku jemi sot këto. Dhe ashtu që ka mungu mandej aktivitetet, por edhe pse nuk kemi pas godin, në Ulqin janë themelu disa shoqata kulturore artistike në qytet edhe në rrethin. Por njëna ndër shoqatat ka qenë shoqata kulturore artistike Zana, e cila u themelu me vitin 1996, dhe po atë vit u organizu një mbrëmje shumë e bukur, pra mbrëmja e kapidenve, por fatkesisht nuk u bat tradicionale si patën në plan. Dhe a ishte një mbrëmje e kushtuar kapitanëve, i kemi ftu të gjithë kapitanët që kanë qenë gjallë në atë kohë dhe u ba një manifestim kulturo-artistik normalisht në nivel amator. Po. Atëherë, zotri Draga, tashmë pak a shumë u njoha me jetën dikur se si ka qenë në Ulqin jeta kulturore në përgjithësi, por sot, si është ajo? Jeta kulturore në Ulqin zhvillohet përmes disa subjekte kulturore, ku ndërto subjekti kryesor që finansohet nga buxheti i komunës është qendra kulturore e Ulqinit, por njëkohësisht kontribut të rëndësishëm në zhvillimin e jetës kulturore në Ulqin nga viti 1990 e më pas japin edhe subjekte nga shoqëria civile. Kryesisht në Ulqin organizohen manifestime të cilat tanime kanë bërë një traditë në zhvillimin e tyre. Kështu një ndër manifestimet kryesore që organizon qendra kulturës është skena verore, festivali pra, i cili ka një traditë 25 vjeçare. Ndërsa këtë vit do të jetë festivali i 26. Në këtë festival i cili titullohet
me titullin Skene Verore, që mbahet për çdo vit në mënyrë tradicionale në kalat e Ulqinit, marrin pjesë trupat të ndryshme dhe ansamble kulturore nga Ulqini, pjesët ndryshme të Malizi, Shqipëria, Kosova, por edhe vistet e tjera të regionit. Në këtë festival prezentohen drama, prezentohen programe muzikore, prezentohen mbrëmje letrare, artistike, muzike serioze dhe e veprimet të tjera të ndryshme. Krahas Skenës Verore, qendra kulturore, organizon nga viti 2001 edhe Panajirin e Librit, që tashme është bërë një manifestim tradicional. Duke marë parasysh rrethanat në të kaluren, ku Libri Shqip kishte pengesat dhe sankcionet e veta, nga viti 2001, me organizimin e këtij panajiri, nuk ekziston më bariera të kësaj natyre dhe ne këtë panajir marrin pjesë botues të ndryshëm nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Malizi, por kemi pasur edhe nga Bosnjë-Hercegovina dhe Serbia. Po ashtu, një manifestim tradicional që organizon Qendra e Kulturës është edhe festivali i këngës për fëmijë. Këto janë manifestimet tradicionale që organizon Qendra e Kulturës. Por njëkohësisht kemi manifestime të tjera të cilat organizohen nga shoqëria civile, sikurse Shoqata Artistëve dhe Intelektualëve Art Club, që organizon në mënyrë tradicionale manifestimin Kalimera Poetike. Gjithsesi, këtu bëjnë pjesë edhe Shoqata Kulturore Artistike Zana, e cila praktikisht ka qenë promotorja e aktiviteteve kulturore në Ulqin më herët, duke prezentuar në mënyrë dinjitoze folklorin autentik të Ulqinit. Gjithsesi, këtu janë edhe subjektet e tjera të shoqërisë civile, por duke potencuar se ekziston një bashkëpunim ndërsjellë, për arsye se të gjitha aktivitetet të cilat zhvillohen në Ulqin prezentohen në Qendrën e Kulturës, në amfiteatrin tonë të madh, por njëkohësisht edhe në hapësinat e Galerisë së Arteve. Dhe them në përgjithësi, unë mendoj se nëse krahasojmë kohën e monizmit me vërillën e pluralizmit, ka një dinamik të zhvillimit të aktivitetit kulturore dhe një mundësi praktike të gjithë të prezentojnë vlerat dhe referencët e tyre kulturore, artistike dhe shkencore. Vitin tjetër nuk e di nëse pranohem edhe unë e re, quhem edhe thonë, mund të marr pjesë apo jo. I bëj edhe dy bishtaleca, kështu dhe mund të jem pjesë e kësaj mbrëmje, shumë interesante. Ne do të vazhdojmë materialin e radhës. Faktikisht nuk i kam për flokët bishtales, por kam vendosur një shami këtu dhe jam veshur me veshje karakteristike të tropojës. Unë nisa të intervistoja një artizane, por gjithmonë këto mbajnë ato sunduqet e veta sa surpriza që pastaj ne aq jemi gati unë edhe Iliriana për t'i provuar, qoftë edhe këtu me kombëtare, sidomos kur t'jepet mundësia. Kam qenë në fshatin Guci e Re, Dushe Lukaj është artizani i radhës që vjen në emisionin Mirë se vini. Fshati Guci i Re është pa kilometra larg qytetit të Shkodrës. Pasi ke kaluar në qendër të komunës Rrethina, rruga nis disa zigzake dhe banorët orientojnë lehtë nëse kërkon një adresë. Në fakt, për të gjetur shtëpinë ku u lind dhe u rrit artizani Dushe Lukaj, nuk ishte as pak e vështirë. Ishte kënaqësi për ne kur gjatë vizitës sonë gjejmë një herësh në këtë familje përfaqësues nga tre breza: Dushen, nënën e Dushes Hyren dhe nipën e vogël Hasanin. Arsyeja që na solli këtu në këtë familje është puna artizanale me të cilën Dushe Lukaj është bërë e njohur dhe pjesë e panajireve që hapen në qytetin e Shkodrës. Mjeshtërinë ajo e ka fituar fillimisht nga nëna e saj, Bi në Tropoj. Konton e çfarë punimesh bënit atje në Tropoj? Atje ku ishe vajzë? Po bësh tjershim pej, bëshim çorap. Bëshim pajën me shkuet e burri. Sërgjate, qëllyma, të shekët lesht në atë kohë. Ja, për shumë të tjerë dhe nga Tropoj janë nuse këtu, kanë kaluar gjitha të vide. Qarë moshe ke tani? Ta shë jam një 73 vjeqe. E, ti të bëjsh një 73. Tani, kur ke qënë vajzë dhe ke ardhur, në qarë moshe ke ardhur nuse këtu? Ta shë dhe 17 vjeqe. 17 vjeqe. Po. Dhe ti e sot dhe pajën me vete pre andej. Po, po. Qarë sot dhe me vete? Mbanë më të ato, aq pak gjëra që ke mundur bërë, sepse di e më vështirësit ekonomike. Bukur pak gjona, bukur pak gjona. Po, po, në i trego pak, qarë ishin ato gjëra? Dy si gjade, po. Pra ke pru dy si gjade pre andej. Po, po. Po tjetër? Pa, një qëllime, dhe qërape, dhe njënse, dhe kalqini më ishin atë kohë djelterije. Si shto tri, po. Ti zakonet e Tropojës, kur edhe këtu, apo bërë si pas zakonet? Jo, pra, masa me i bona si zakonet këto. Kur erdhi nuse në këtë shtëpi, hyre gjeti veç një barak në të cilën jetonin 24 persona.
Nga martesa e saj me Hasanin, ajo ka 7 fëmijë, 4 djem dhe 3 vajza. Tashmë sot këtu shohim një pamje krejt tjetër. Vanesa rrit gjallërin kur mbushet nga nipat e mbesat. Ja ngatron më njëherë emrat, ngatron më. Për Bajram, jo, s'jam ngatron. Se kanë emra modern, megjithëse nipi, se kishte emrin lutem? Hasan. Hasan, pas ka mbajtë emrin e? Nemen Plokit. Sa mirë, pas ke ruajtur të tradit. Po, ata nipat e tjerë mbesat kanë emra modern, i mban më të mirë. Kanë Mresi. Ka kanë Kongresi Partisë natë ku ka lind. Kemë një fëmijë me emrin Kongres? Po, djalin e djalit madh. Djalit djalit madh e keni vënë emrin Kongres? Po, Kongres. Ha, kesha. Po sa vjeç është ai? Është nga 24 vjeç. Ai, 24 vjeç, ha? More, çfarë emri? Po tjetër mi thuaj emrat e tjerë. Besjan, Besjan. Po mirë, ti mbahet më të vaj. Fatjon. Fatjon. Po. Ervis. Ervisi që ka i vështirë, ha? Ngatrohesh me Ervisin. Është emër modern, po. Po, kena. Po, Kalita. Vajza, ka ndonjë apo jo? Po si? Samiramida. Pa, ma thuaj edhe një herë emrin. Madhja. Si e thuaj edhe një herë? Samiramida. Samir e ke mësuar, bravo. Po, mora, pa e kom rrit vetë. Po, vështirë, sa e mund ta them? E ke rritur vetë, kështu që kush e di sa herë ke bërë ti dorë që derisa e mësove. Besjon, na e besjon Jan Binok. Po. Po. Tëre kena Arjeta, Ardiona, Fationi, si janë djallit dyqë e kam qëtë. Nga trojsh dhe një kur i thëret me emër? Jo, më i përnish. I mbanë? Po, unë jam e knashën e si janë. Jo, po i nga trojë unë, dy djemë kam edhe i them dhe njerë njërit Andrea, është Mateo, dhe kur është Mateo i dhe Andrea. Po, ti kje kujdesja shumë tash. A, po, mirë, kujdesja dhe akorë, është që ke bombarduar e një. Njërësh me... Me të shkruara. Me punën e punës, shtetit, a, kështu. Dekor. Por le të kthehemi pak tek vajza e hyres, Dushja, e cila që në vogli merrte pjesë nga paja e nënës dhe i prishte për t'i qëndisur sërish. Të parat ishin kukullat që u veshën nga dora e saj, më pas me shtiza nisi të thurte trikot për të rritur. Sot dora e Dushës bën gjëra të mrekullueshme, modele mbreslënëse që të habisin me durimin e madh për t'i punuar. Nëse për ne do t'ishte një stres më vete punimi me grep, për Dushën është një mënyrë për të gjetur shqetësi për t'u relaksuar. Kjo po më duket shumë e veçantë. Pas dhe të tjera të bukura janë, po kjo edhe për nga peu që ke zgjedhur, por dhe modeli, shoh që shkalla e vështirësisë është shumë e lartë dhe më habit edhe çmimi vetëm 2500 lekë, pra 25000 lekë të vjetra kur e di se sa mund edhe djersë duhet për ta bërë gjithë. Për mua asistanca janë aq lekë. Sa punën ka pas? Po, sa vonon për shkak të bërë këtë gjë dhe që merr. Sot do të lodhem ditë, sot do të rrisi për saj, mua i ka numrin e bën ditë, vesh këtë pjesë që ka 10. Po. Jan 15 punë her, po. Po po shem. Tu lon gjithë çka ke. 250 lekë dita i qellon dhe duke lënë çdo gjë që ke di, sepse janë dhe punë të tjera. Sa punë fitim për ushë, vesh se unë më i he mirë shumë. Ja zakonisht e bukur për një tavolinë, sidomos për Krishtinë, më pëlqen për llojin e peut që ke zgjedhur. Faleminderit. Okay. Plus edhe llogarin edhe jo vetëm mundin për ta bërë njërën, po edhe kosa e peut që shkon rreth 5000 lekë dietra. Vetëm ajo pra zbritet kategorikisht çmimi nga 2500 lekë hiqi 5. 5000, domethënë 20000 lekë për 10 ditë, 2000 lekë dita, 2000 lekë të vjetra është një çmim tamam. Po punojsh në tokë dikon? Pa, po, 80000 lekë të japin. Jo më që është art. Teksa shohim me kërshëri modelet e pafundme na bën përshtypje vëmendja me të cilën na ndjek nipi i vogël Hasani. Shikoj, ti po bësh dëshmitare dhe ne po i hapim këtu si gratë duke parë modelet. Po çfarë po mendoje ti tani? E diti sa lodhi ka për t'i bërë këto apo jo? Po. Jo. Un kam qenë te një familje që ai djali atë nënën e ndihmonte. Faktikisht ishte punë me të zgja, edhe e ndihmonte. Edhe punonte edhe ai. Për shembull, ja e shikon duke punuar hallën tënde. Dhe ti i bësh kur e shtat për ta provuar apo jo? Ja. Jo, pse? Pse ti thua që është punë që i kanë gratë, ëh? Nuk e fare kur eshtë, ja? Ja, po përse mund t'i e bje ndihmën tënde? Ndihmën tënde? Për t'i hekurosit pak tënë, kur t'a mbaronte, do e hekurosi? Po. Po që mos t'a shikoni shokët. Që funksionon? Ok. Zakonisht vëmendjen. Modelet ku i gjen? Modelet i kam edhe të vjetra, po kam edhe një katalog që rritu i po atë që më pëlqen e baj. Qa? Po si reagojnë blerësit, për shembull në Shkodër, ku ti del me këto punime, a e vlerësojnë ata ashtu si duhet punimi me grep? E vlerësojnë, po ju duken shtrajtos, së koro ekonomia shumë, s'kan asë mundësi. Pra
Tregu është i varfër, pavarësisht se lodhja jote është e zakonshme. Unë për fitesë nuk i baj. Vesh i baj se kaloj stres në i qëtësinë dhe me kaqë se për vitesë nuk janë fitim për urse. Pra ti kurse si nuk e mendon se mund t'jetoje me këtë gjë? Jo, se jetoj me të sashtë. Absolutisht? Jo, po gjë nuk t'lan, po në jetes madhe se ban. Po të mendosh lodhin e madhe për t'i bërë këto modele me çmimin që ato shiten, habitesh se si ka mundësi që këto artizane të mos heqin dorë nga ky punim. Punët me grep, jo vetëm që janë originale për nga modeli tyre, por mund të kenë dhe një jetë gjatësi të barabartë me atë të një njeriu, nëse mbahen mirë. Më tej surpriza vazhdon. Pas punimeve me grep, mësojmë se Dushe Lukaj merret dhe me krijimin e kostumeve kombëtare. Deri tani ajo ka bërë 6 kostume për të rritur dhe po aq për fëmijë, kryesisht të zonave të Tropojës dhe Kosovës. Nuk do e humbisnim rastin që t'i provonim e të ndjenim kënaqësinë që duron tradita e mbajtur brez pas brezi deri në ditët tona. Mua më vjen keq që nuk e kam kolegen time Ilirianën këtu se ta kisha bërë si një nusë Tropoje, por në mungesë së saj, vetëm për kënaqësi të gjithë teleshikuesve përpara se si rrin ato në trup kur vishen, do t'i vesh edhe t'i kënaqim gjithë ata që jo thjesht nga Tropoja, por gjithë ata që adhurojnë kostumin kombëtar të Tropojës. Shi që vesha këto kostum? Nën e mashallat kurt, e bukur, më e mirë, e madhe, e bukur, gjitha bukur. Si jeni dashur nusët atëherë juve? Mi përshkruaj pak, mos janë pak e shëndoshën, apo jo? Po shëndosha. A, plot? Po, plot. Po jo, më mirë elegante sot i ki pasi si duhet beli këshu i vogël fare, apo jo? A i beli nuk hupe edhe me kone shëndosha. Se unë dijem këshu, duhet më shumë e madhe këshu, apo këshu i keni dashur me peshë? Tash në hanë, buke doke në si me kone qofuna. Po atëherë si i keni dashur nusët, si i keni dashur nusët atëherë? Nusët e barda, nusët e kuqe, nusët me flokë shumë të gata, nusët me kom trasha. Pak bardh, me kom trasha. Pa, me krysa të bukra. A, me krysa këto mbrapa. Po, mbrapa. Po. Edhe mjecë me hjedhë këso, mjecë e hjedhune. Po, ajo si vjen nusët, të në ka 15 vjetë, vazhdimisht me dasht e vjesh, me kone zuja. Me pas marak. Me pas marak. Me pas marak vetë. Po. Po, nuk e në alkush. Qarë. Nuk e talke kush. Sot shkojnë njerëzit dhe këta që vinë nga emigracioni kanë qefti veshin këto roba, se ndihen mirë kur shkojnë dasëm, si ku mbajnë traditën. Po, atë këta. Ke qefti, ke qefti kur i shikon kështu të veshin? Bëllë, më në gjënë është me ty. Dhe në qëfar moshe veti ke mbajtur ti? Unë e përshë zëtën kam nëjtë e veshën e sa kam mujtë. Sa ke mujtë? Po, pasaj erdhe në bucit të re dhe gjithë e zakon e tre. Po, edhe më katër, unë e ku plaka, por nëshë, mas një i vitim dishe dhe burri, ta shë dhe pse në tisha i gjallë, unë qështu rrije veshënë. Qarë, po të merë mali për këto veshje, apo jo? Për këto veshën merë mali. Dushja ka nostalgji sepse ka lindur në Tropoj dhe ka dëshirë që ti bëj këto veshje. E merë për bazë modelin e vjetër kur i bënë, apo? Po tjetër, gjithë shka në bazë modelet vjetër e mashtë. Qarë, të vonon? Ka merë shumë kohë për ta bërë? Shumë kohë, për 3 muaj, për mas me lujtë heqë, vështu i ba. 3 muaj, për të bërë të kostumë. Qëfar shmimi shkonë? Ja, për shumë një kostumë i tili i plot me gjitha elementet që janë veshur unë komplet. Si që kanë shmimi Tropoja, këtë 800.000. 800.000 lekë. Dhe me thëme të gjitha elementet për bërë se fjerë, plasim e lekët e vjetra. Por që ka kaj shumë punë për të realizuar të gjitha këto qëndisme që janë të duar, tje leku që është punuar jashtë zakonisht bukur e pa logaritur dhe elementet se kostumet kombëtare janë të bukura dhe nga mrapa dhe jo vetëm për para. Thank you.
shikues të rastishëm që pikërisht në moment e kanë çuar stacionin tek TV1Channel, me sigurisht do habite nga fakti, ej, kemi një nuse si para 100 e sa vitesh dhe tashmë ka në dorë një mikrofon me logo TV1Channel, një celular në krahun tjetër. Jemi në familjen Llukaj, dushe si lumshin duart, një artizane fantastike, e cila jo vetëm me punimin me grep e ka nderuar jo vetëm emrin e kësaj familje, por edhe gjithë zonën në guzinë e re ku ajo banon, por njëkohësisht na ka kënaqur ne si staf, sepse na u dha mundësia të provonim këto kostume të mrekullueshme. Së fundmi mba një kostum të stilizuar të veshjes së Kosovës, nuk e di se cila krahin, por shpresoj për gjithë dhe shikuesit, nëse bëjë një mini paratë vogël, të pëlqejet si veshje ku ka gjë më bukur se sa gëzimet tona familjare, ti alternojmë her pas here me një veshje të tillë. Ndodhem në një natyrë, po e shijoj plotësisht. Uroj që tradita e veshjes së këtyre kostumeve, këto gëzime që unë përmenda pak më përpara, të dështohet edhe njerëzit kanë mundësi ta shprehin ose ta shfaqin dukshëm identitetin e tyre edhe përmes veshjeve kombëtare. E adhuroj natyrën, i adhuroj kostumet kombëtare. Artizanati më shumë bjeton përmes pasionit të njerëzve se sa meritës që i jepet. Artizanet e tilla si dushe Llukaj, kurse si nuk arrin të jetojnë përmes këtij profesioni, edhe pse punimet e tyre nuk kanë të krahasuar. Çmime qesharake duket sikur u presin krahët dhe nga ana tjetër, kur farë nxitje nuk ka, që pas tyre mjeshtëri të përcillen tek brezat pasardhës. E megjithatë, kjo përpjekje për të mbajtur gjallë traditën kurse si nuk mund të quhet e dështuar, sepse shpresojmë që dikur të rritet vlerësimi për atë që dëshmon originalitetin dhe identitetin e traditës shqiptare. Mirupafshim atëherë dhe t'ja kaloni sa më mirë. Mirupafshim. Ha, si të dukam ato veshje? Po mirë. Pasi që tashmë e kem sua dhe këtë valën e tropojës, duhet ta provosh edhe me gjithë. Po nuk kisha muzikën në atë momentin aty që ta provoja, megjithatë ato lëndinë dhe atë shëtitje në lëndinë ishte shumë interesante. Je kurioztar për materialin e fundit që vi nga Ulqini? Tashmë në Ulqin sezona ka fillu, po thuaj se mësafir të ndryshëm janë në për plashët e Ulqinit, edhe unë pikrisht kam dashur të bëj një kuit turistike plazhëve të Ulqinit, pse jo të njihen edhe Shkodranët me bukuritë e radha natyrore që ka Ulqini. Po, tani shikohet edhe më këndshëm se nuk është mbi populluar nga njerëzit dhe besoj via bregdetare do dalë këndshme për të gjithë teleshikuesit. E ndjeki me shumë kënaqësi. Thank you.
Me sa shihet, Ulqini është gati për të pritur gjithë fushusit e vizitorët. E pare, është i këndshëm edhe tani, kur nuk është i te ngopur nga gjithë ata vizitorë, pasi ju keni një fluks të jashtëzakonshëm, duke qenë edhe një qytet bregdetar. Me fluks apo son Ulqinin e tu, si në ver, si në vjesht, si në dimër. Po si nuk do e ndroje për shkakun me New York ku ti për shkakun? Qetësinë që ka Ulqini, kur. Po çfarë gjë është e tjera nuk i ka? Që do e ndroje faktikisht me do një vend ndroje për përgjithësi, në përgjithësi kot nuk thojnë vendin vet askujt nuk i përgjet. Na, okay. Edhe unë nuk do e ndroje shumë kollaj Shkodrën me këtë gjeografi dhe këtë vend, sidomos kur njeriu rritet në qytet. Por nuk është keq me shëtit, a? Jo, jo, mirë, mirë, aty ta kemi shpin, po lëvizjet e udhëtimit i kemi dhe në vendet tjera të botës. Unë ju falenderoj për vëmendjen që treguat në emision dhe si gjithmonë në fund mbetet për të bërë përshëndetjet e radhës, ku dihet që teleshikuesit dhe gjithë ata që bëjmë bashkëpunëtor të emisionit kanë një merit jashtëzakonshëm për bërë të transmetime të njëpasnjëshme si në ekranin e TV1 Channel ashtu dhe TV Teutës. Njëherë të unë falenderoj edhe të gjithë sponsorët tanë të cilët janë gjithmonë të gatshëm të sponsorojnë dhe të bën pjesë e emisionit Mirë se vini. Dhe gjithashtu besoj që shikuesit tanë edhe kësaj radhe janë darë të kënaqur me materialet që kemi sjell, mbasë ndonjëherë pak më mirë, pak më keq, por shpresojmë gjithmonë anojmë që sjellim diçka gjithmonë mirë, duke shpresuar që edhe bashkëpunimi i tyre të mos mungojë. Patjetër. Udhëtimi i radhës është në Ulqin, pra ne do të zhvendosemi tek studioja në Ulqin, po sidomos tek vizita në atë qytet mrekullueshëm. Nuk mbet gjë tjetër, vetëm t'ju lënë shoqërinë e programeve të këtij televizioni bashkë natë. Deri në takimin e ardhshëm, miropafshim. Grand Hotel Europa, një nga perlat e Shkodrës. Mallështia e të krijuarit, bazuar në art dhe shije. Përfshish nga iluzioni i të mbretëruarit, që nga një kafe thjeshte e deri në një akomodim klas. Dashurosh me kuzhinën tradicionale, por edhe ato italiane, e pastaj mund të përfundosh në martesë. Gjithmonë ardha për herë të parë, joshet nga një herë e dytë. Pishin, fitness, sauna e mëtej në verandë ku të presin miqtë. Një jetë aktive në 8 katet e godinës madhështore. Në Grand Hotel Europa, klienti është shëmbret. Jepini mundësin vetës për të mbretëruar në vëndin më të bukur të qytetit tonë. Restorant Ponte në Bunda Ulqen ofron shërbime cilësore dhe profesionale në një ambient të mrekullueshëm të stilit evropian. Ju ofrojmë të gjitha llojet e frutave të detit, peshkut të freskët, si dhe specialitetin nga Skara, pizza, pasta, risotto dhe lloje të ndryshme të sallatave. Të gjitha këto me shërbim cilësor dhe çmime të vodiçme. Në një atmosferë të këndshme në çdo kohë të ditës, keni mundësinë që me familjet dhe miqtë tuaj të kaloni çaste më të paharruara. Ejani dhe binduni, sepse Ponte është më shumë se restorant. Dalgët e leta të Adriatikut i vin prane, natyra gjelë për dhe virgjër e rrethon. Velipoja Grand Europa Resort. Si përfaqe 4.4 hektar, projekti madhështor, ka përkëdhelur sendrën e shqiptarve duke i bërë konkurencë tregut evropian. Multifunksional, një qytet parajse, hotele, villa, apartamente, pishina, bare, restorante, mjediset të këndshme pushime për të gjitha sportet, investimi gjenet SHPK, më i madhi 20 viteve të fundit, dimensionet kalojnë çdo imagjinat, qetësi, argëtim variacion, por edhe standarde maksimale. Gjithmonë të parët, bëjnë zgjedhjen më të mirë. Velipoja Grand Europa Resort, aty ku natyra të privilegjon dhe dora njeriu të mrekullon. Me daur, që nga lashësia tradicionale avrapoj për të përqafuar bashkohorën, verë të kuqe rubin, të bardhë me reflekse të arta, me shije të butë, aromë të këndshme tipike të varietetit dhe përmbajtje alkoolike 12-13%. Kantina Mitësia me modernia në Shqipëri, me vreshta të vendosura në zonën e Zagorës, malësi e madhe. 10 vjet me davë,
mbreti verrave shqiptare, intensitet të fines, aromë delikate të varieteteve me trup të plot, tanime të lartë dhe e vjetruar. Meda, kush tha që Shqipëria nuk bën verë të mirë? Noki Beach, në zonën më të bukur të Adriatikut, në një gjatësirë të 700 meter, ndodhet plazhi Noki Beach. Qetësi, bregdet të pastër, por edhe shërbim fryqësor, që bën të veçantë pushimet në të. Noki Beach ofron 300 qadra më shtrejtër, dy kafe bar, restoran me ushqime tradicionale dhe internacionale, ëmbëltore, park lojrave për fëmijë, masazh si dhe beach bar. Bashkë me ujin e kristalt dhe natyrën qlodhëse, të shfrytëzoni deri në maksimum diellin e nxehtë të kësaj vere, e që pushimet të mbesin në kujtesën tuaj, plazhi Noki Beach. Bota e kënaqësisë edhe e cilësisë. Pëlhura artizanale punuar nga duart e arta të mjeshtreve shkodrane. Shpirti e hareja të derdhura me ngjyrat më trendy të kohës. U përdorën nga të parët tanë dhe adhurohen nga të rinjtë modern. Dyqani Pëlhura artizanale me mjeshtrin e madh Gjinomida ofron sofra beze, çorçaf, kuperta, centro për tavolinë, copa për fustane e të tjerë. Të gjitha punuar në Tezja krejtësisht elemente artizanale. Material saten, peinra original 100% pambuk. Tradita me ngjyra moderne dhe cilësia 100% pambuk. Pëlhura artizanale. Mos jep originalitet vetëm vetes, por dhe shtëpisë tënde. Adresa: Bulevardi Skënderbeu, 200 metra prej kryqëzimit të Izhdegës së Brendshme dhe pranë shkollës Ndocmazi. Shëndeti fëmijës parësor për çdo prindër. E kjo nis nga një ushqyerje me vlera dhe të sigurt. U ndihe mirë teksa shovogluqen të rritet. Produktet e mrekullueshme të fabrikës Servis janë pjesë e përditshmërisë së tavolinës sonë. Tani voglusha ime po mendon edhe për miqët e saj. Me ndihmën e një teknologjie që ndërthuret me tradicionalen, ne ruajmë vlerat dhe cilësitë natyrale të qumshtit. Dhe nga një staf i kualifikuar, ne marrim produkte shumë cilësore. Shijoni produktet e fabrikës së përpunimit të qumshit Ervis, produkte cilësore, natyrale dhe të shëndetshme.